Përshëndetje mirë të dashur dhe mirë se erdhe sërish në kuzhinën time. Për sot ju kam sjell një recetë tejet speciale. Do përgatisim petulla pa hiqë vaj. Do e shikoni dhe gjatë përgatitjes që do i përgatisim pa vaj. Janë tejet të shëndetshme dhe më besoni se do jenë petullat më të shishme që do provoni. Receta është e shpejtë dhe e lehtë dhe ndaj le të vazhdojmë bashkë me përgatitjen. Në një tas të thellë shtojm një vezë të plot, 200 ml me qumësht të ngrot, 200 ml me ujë të ngrot, matje mund ta bëni me goda si këto që janë 200 ml-she. 2 lukë kafeje me sheqer, një pako me maja, pakua që un po përdor është 9 gramshe, ose një lukë e gjysë kafeje me maja. Do vazhdojmë të e përzijem mirë derisa të shkrij plotësisht majaja. Do na nevojitet 280 deri 300 gram me miell. Nëse do e bëni matje me gota 200 ml-she, do ju nevojitet një gotë e gjysë. Është e mira që ta siti miellin që mos të na mbeten trupat e petullat. Siç do e shikoni dhe në fund, nga lagështia miellin mbetet si kokorriza dhe ne duhet ta shpërndajmë që mos të na mbeten kokorriza me miell të thatë brenda të petullat. Miellin do e hedhim pjesë-pjesë duke e trazuar. Dhe tani është pjesa e dytë, do e sitim dhe do vazhdojmë me të njëjtë mënyrë. Dhe kripën të dashumit gjithmonë ku përgatisim brumra me maja, ose do e përzim tek mielli, ose do e hedhim në fund. Dhe kjo ndodh sepse kripa është armiku i majas dhe e djeg. Në këtë mënyrë nuk funksionon siç duhet. Ja, pra si që shikoni të videoa, brumi duhet të ketë këtë konsistencë. Do e mbulojmë në nailon foli dhe do e lëmë për 25 minuta në një vend të ngrohtë. Gjatë kësaj kohe do bëjmë përgatitjen e perimeve. Në një tigan do shtojmë një lugë gjelle me gjalp dhe një lugë gjelle me vaj ulliri. Kam grirë një qep mesatare. Do e lëmë pak qepën që të zbutet. 2 speca, një të kuq dhe një jeshil. Unë kam zgjedhur speca të mëdha. Kjo sigurisht varet dhe sipas shijeve të juaja, mund të shtoni më tepër ose edhe më pak. Një patate mesatare e kam ngrirë në rende dhe kështu do vazhdojmë derisa të piqen mirë dhe të zbuten të gjitha perimet. Shtojmë një lukë kafeje të plot me krip dhe pak piper të freskët. Një domate të vogël të cilën e kam prerë në kubik të vegjël dhe do i lëm perimet të piqen derisa mos të kenë me lagështi dhe të jenë zbutur mjaftueshëm. I mbulojmë dhe me kapak që të zbuten dhe të piqen mirë. Mund t'i provoni, t'i shikoni nëse janë pjekur dhe janë të buta dhe kur t'i kemi gati i largojmë nga zjarri. Dhe pas 20-25 minutash, brumin e kemi gati. Dhe ja pra si që shikoni, ka këtë konsistencë, është një brumi trashë dhe jo tepër i rrjedhshëm. Dhe tani do vazhdojmë të shtojmë perimet. Perimet nuk duhet të jenë të nxehta. Do i lini për pak të ftohen, sepse në të kundërt të do t'ju piqet brumi. Si që pat, vaj nuk i shtuam brumit, na mjafton vaj që poshën perimet. Këto të dashumit që janë petullat tepër të shëndetshëm pa vaj të tepërt as brenda dhe as gjatë pjekjes. Për a nevojit e djath, mund të shtoni djath si pas dëshires. Unë kam shtuar 80 gram e djath, por gjithmonë duhet të kujdesni dhe sasin e kripës, sepse djathi ka goxha krip. Në një tas të vogël kam hedhur pak vaj dhe thjesht do e lëm diganin me penel. Ja pra në këtë mënyrë pa shumë vaj të tepërt, pra do na nevojitet kaq vaj që mos të na ngjiten petullat. Do e marrim brumin dhe do e hedhim me lugë. Do formojmë petulla të madhësisë që juve ju pëlqen. Mund t'i bëni më të mëdha se më të vogla. Do i hedhim me lugë në këtë mënyrë dhe do i rrëmbullakosim pak, do i shtrojmë që t'ju japim formën e petullave. Dhe diçka shumë e rëndësishme është temperatura që do pjekni petullat. Temperatura duhet të jetë mesatare. Asnjëherë nuk i pjekim petullat në temperaturë të lartë, sepse në të kundërt do t'ju mbeten brumë dhe nuk do t'ju piqen mirë.
perimet i keni të pjekura, kështu që e rëndësishme është të piqet petulla mos të mbetet brenda brumë. Dhe kështu do vazhdoni me rallë duke i pjeku nga të dyja anët, dhe kur të piqni petullat e rallës, të e lyeni sërish të i kanin me vaj që mos ju ngjiten. Të dashur miq, nëse jeni ndjekësa të rinj dhe ende nuk jeni regjistruar në kanal, mund të regjistroheni duke shtypur subscribe, pra butonin e kuq që ndodhet poshtë videos në të djathtën tuaj, nuk ju kushton asnjë gjë dhe në këtë mënyrë mund të informoheni për recetat e reja, gjithashtu YouTube-i do t'ju prezantoj sa herë që unë të nxjerr receta. Gjithashtu nëse ju pëlqeu receta sotshme, për të më mbështetur, mos harroni të bëni një like. Punë të mbar dhe i bëft të mirë për ata që do i provojnë. Shëndet dhe bashkë mirë të dëgjofshim në recetën e radhës.